Presidenti i Kosovës, Hashim Thaçi, tha të hënën se vendi dhe rajoni ndodhët në një javë të rëndësishme, pasi që sipas tij pritet të hapen procese konkrete nga Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian, i dërguari i posaçëm i të cilit pritet të vizitojë rajonin. Presidenti Thaçi bëri këto komente pas një takimi me kryeministrin Abdulla Hoti për siç u tha bashkëndimin e politikave posaçërisht kundrejt bisedimeve me Serbinë. Ne jemi në një javë të rëndësishme për vendin, po për Ballkanin perëndimor, kur pritet hapja proceseve konkrete edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga ambasadori Grenell, gjithashtu edhe me paralajmërimin e vizitës së zotit Lajçak në Kosovë, kështu që do të punojmë ngushtë me njëri tjetrin si president dhe kryeministër, por edhe me kuvendin dhe gjitha partitë politike, pozitë dhe opozitë, që të jemi sa më të përgatitur dhe të kemi të qartë se çka duam ne të arrijmë, e ne duam të arrijmë njohjen reciproke mes Kosovës dhe Serbisë. Presidenti Thaçi nuk tregoi se çfarë nisë me re mund të pritet nga zoti Richard Grenell, i dërguari i posaçëm i presidentit Trump për bisedimet Kosovë-Serbi, ndërsa të martën në Prishtinë pritet të fillojë vizitën e tij i dërguari evropian Miroslav Lajçak në një përpjekje për të siguruar rifillimin e bisedimeve të pezulluara gati 2 vjet më parë. Heqja e tarifave ndaj mallrave serbe, më pas edhe të masave të reciprocitetit ndaj Serbisë, hoqi edhe pengesat për rifillimin e bisedimeve. Por vizita e tij po shihet ndryshe nga të dy udhëhecet e institucioneve të Kosovës. Kryeministri i Kosovës Abdulla Hoti tha se qeveria tashmë është e gatshme që të marrë pjesë në bisedimet që do të drejtohen nga vetë ai, por siç tha, me një përfshirje të gjerë të institucioneve dhe partive politike në vend. Zoti Lajçak nesër vjen në Prishtinë, do të kemi një takim me të për të prezentuar këtë qëndrim tonin. Unë kam qenë komunikim me të në komplet gjatë gjithë javës së kaluar dhe me të edhe me ambasador tjerë të Quintit edhe të BE-s. Unë besoj që nga dalë po frumësohet plotësisht edhe po unifikohet qëndrimi i gjitha misionëve të Kosovës ka shi proceset të dialog. Prezidenti Thaçi përsëriti se zoti Lajçak duhet të di që Kosova është vendi pavarë dhe çdo çështje tjetër sipas tij do të jetë dështim. Unë nuk jam informuar për agendën dhe për mbajtjen e vizitës së zotit Lajçak në Kosovë. Nuk është koha më që të hapen çështje teknike apo me pretendime për normalizim të marrëdhënieve Kosovë-Serbi. Lajçak duhet ta kuptojë se Kosova është e pavarur dhe sovrane. Nëse vjen me këtë objektiv dhe me këtë qasje që duhet e përmbyllet ky proces me njohje reciproke, është shumë i mirë se ardhur. Çdo qasje tjetër është një qasje lirisht, mund të them, e dështimit të plot të ti në Kosovë dhe vetë bashkimit evropian. Po, para se gjithash, Lajçak duhet ta kuptoj se qytetarët e Kosovës, para se gjithash, ka nevoj për liberalizimin e vizave dhe jo për fjalimet thata, të kota dhe shtepe. Zoti Lajçak pritet të qëndrojë edhe në Beograd javën që vjen me njëherë pas zgjedhjeve parlamentare serbe që mbahen të dielën më 21 qershor. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë.